Të diplomuarit në degë të ndryshme si gjuhë e huaj, matematik, biologji, kimi, fizik, gjeografi dhe ekonomi, do t'u jepet mundësia të ushtrojnë edhe profesionin e mësuesit, nëse kryen programin psikopedagogjik për një semestër në Fakultetin e Edukimit në institucionet e arsimit të lartë. Profesionin e mësuesit në institucionet arsimore parauniversitare mund t'a ushtrojnë edhe individ të cilët kanë mbaruar universitetin, ciklin e parë, ciklin e dytë, dhe apo një cikël të integruar në një fushë të ngjashme me lëndët që bëhen në sistemin arsimor parauniversitar, të cilët duhet të ndjekin një program të formimit të vazhduar që ofrohet nga ato universitete që kanë programe të mësuesisë. Kjo është edhe një detyrim ligjor, plotson gjithë ato nevoja dhe kërkesat të sistemit për disa lëndë që zhvillohen në arsimin parauniversitar, që kërkojnë profesionist, mësues, që jo vetëm të kenë mbaruar studimet për fushën si që është ekonomia për shembull, por të kenë edhe 30 kredite në fushën e psikopedagogjisë. Nëse do të marrin dhe këto 30 kredite në fushën e psikopedagogjisë, ai mund të ushtroj, ai individ mund të ushtroj profesionin e mësuesit. Kriteri notës mesatare 7.5 që aplikohet aktualisht për maturantët që garojnë për të futur në një degë mësuesie, do të jetë kusht edhe për të gjithë të tjerët që do të kryen programin 3 mujor për formimin pedagogjik në mësuesi. Mesatarja e kërkuar nuk është ajo e fakultetit, por e shkollës së mesme në momentin që aplikanti ka kandiduar për fakultet. Është një kriter që ne kemi vendosur për gjithë ata që do të bëhen mësues, për gjithë ata që do të ushtrojnë profesionin e mësuesit. E nëse kandidati përfundon me sukses edhe programin e formimit pedagogjik që parashikon udhëzimi, ai ka të drejtë të licencohet për këtë profesion dhe të jetë një mësues definitiv. Ai ka të drejtë të ushtrojë profesionin e mësuesit dhe ai ka të drejtë të aplikojë për të punuar si mësues, ka të drejtë të aplikojë në portalin Mësues për Shqipërinë dhe ai e ushtron dhe këtë profesion me të drejta njësoj si një individ tjetër që ka mbaruar dhe që ka licencën e mësuesit. Universitetet në vend kanë nisur nga aplikimet për miratimin e programeve të nevojshme, për të dhënë mundësi të interesuarve që të regjistrohen që në vitin e ri akademik 2023-2024.